kapet sërish kokainë në portin e Durrësit në kontenier të bananeve që vinë nga Amerika Latine. Policia e Durrësit vijon operacioni policor të koduar rada për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e trafikut të lëndve narkotike. Në kuadër të këtij operacioni të nisur në datën 13/7/2021 në portin e Durrësit ku taksforca permanente e përbërë nga policia kufitare, strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Durrës dhe autoritetet doganore të portit u gjetën dhe sekuestruan 11 kg e 670 gram lëndë narkotike e dyshuar si kokainë dhe veprimeve hetimore të kryera në këtë datë, ku në port u konstatuan të hapura dy kapak të njërit prej kontenierve për llogaritë të një subjekti. Tjetër sasi është sekuestruar pas ditën e sotme. Në vijim të operacionit Rada nga taksforca permanente që vepron në portin e Durrësit, është ushtruar kontroll i imtësishëm në 10 kontenier për llogaritë të kësaj kompanie, ku si rezultat i kontrollit të imtësishëm në një nga kontenieret u gjet dhe sekuestrua 6.5 kg lëndë narkotike e dyshuar si kokainë. Taksforca permanente që operon në portin e Durrësit vijon veprimet hetimore në drejtimin e një grupi të posaçëm prokurorësh të Prokurorisë së Rreth Gjyqësor Durrës dhe SPAK. Në nisje të operacionit më datën 13/7/2021 është arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet BG, menaxheri firmës dhe është pallur në kërkim administratori i saj, shtetasi me inicialet ED, njoftoi zyrtarisht policia vendore e qarkut Durrës.